se nga mënyra si e thoni ju, duket se kanë vënë 113 milion që të bëjnë gjë nga e para. S'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje fare. Dhe ndërkohë mos harroni që kemi ende probleme në Shqipëri me hotspot-e edhe pse janë paksuar shumë. Shqipëria ka qenë mbytur nga plerat, më unë mbitem e keni ju parasysh këtë gjë me që keni vajtur dhe kadastrat doja përgjigje për kadastrin. Keni vajtur dhe kadastrat dhe keni parë që nuk funksionon. Keni parë ju një shembull që nuk funksionon. Po keni në arkivat tuaja plot se çfarë ka qenë Shqipëria? Përpara se ne ndërmerrnim gjithë këtë politikë dhe gjithë këto hapa. Kështu që ata të cilët në këtë proces kanë abuzuar, nuk e rësojnë dot fare. Fare asë qëllimin e lartë, jo të mirë, po të lartë të pastrimit të Shqipërisë nga plerat që e këshin mbytur dhe në fyt, dhe asë rezultatet e kësaj pune që janë evidente. U vu Tirana në administrim nga shteti? Si më doni ju tani, do bëhet pa leka e punë? Nuk do kushtoj me gjemur në shteti? Do vazhdoj të bëhet me para, se për ndryshe nuk funksionon. Shumë e thjeshtë. Nuk funksionon. I kemi thënë këto gjëra 1000 herë dhe vazhdon me njëta histori. Për mua ajo histori është e mbyllur dhe shumë e qartë. Puna për të pastruar Shqipërinë do të vazhdoj, le të hidhen përpjet gjithë ata që nuk e kuptojnë që për të pastruar Shqipërinë kushton. Kushton dhe do të kushtojë gjithmonë më shumë, jo gjithmonë më pak. Sepse është bukur t'i kesh miliona e miliona turist, por e dini çfarë do të thotë ndër të tjera? Do të thotë që të kesh miliona e miliona e miliona konsumator më shumë dhe shumë më tepër mbetje. Si bëhet se puna? Kjo punë të vazhdoj. Ndërkohë që pjesa tjetër duhet të vazhdoj deri në fund. Dhe atë po e bën spaku, po e bën gjykata. Speciale, duhet të bëjnë deri në fund. Deri në fund, duhet ja nxjerrin të gjithë ujin e zi asaj historie. Por, gjitha ju i zi asaj historie, nuk e bën nul punën kolosale që është bërë dhe ku këto nisma kanë pasur rolin e tyre vendimtar që Tirana, Elbasani, edhe Fieri bashkë me to, që i kishte plerat në të katër anët, janë sot ndryshe. Kështu që ka një shprehje të bukur italianët, nuk duhet hedhur bebja bashkë me ujin e ndotur. Uji i ndotur hidhet dhe bebja vazhdon rritet. Kështu e shofu. Përsa i përket kadastrës, kjo është një tabel e të dhënave të kadastrës që e kam këtu. Nga larkë nuk shijet, për në basë e kamera do ndimojë më të shkëmë mund. Me blu janë aplikimet hyrëse, me portokalli janë përgjigjet. Shikojni se si funksionon. Kjo është realiteti. Tani, çfarë ka ndodhur? Dhe asë nuk diskutohet që sistemi funksionon një herë para punës dhe sistemi monitorohet në kohë reale dhe sistemi ka nxjerrje gjeneron dhëna dhe ne bëjmë ne, do më thënë njerëzit që merren me këtë punë
bëjnë simulime të vazhdueshme për të parë funksionimin e sistemit. Sistemi funksionon absolutisht. Por jemi në fazën kur sistemi duhet nga një anë të mësohet nga ata që e përdorin. Dhe nga anë tjetër duhet të kapërcej presionin negativ të atyre që kanë humbur pushtetin mbi kadastrin. Noter, sekser, buburreca brenda në kadastr nuk kanë më pushtet mbi fatin e aplikimit një qytetari. As nuk e din fare se ku trajtohet aplikimi qytetarit, jo më që të kemë pushtet mbi të. Dhe nga analizat e bëra, po ju jap vetëm një fakt që flet shumë, që 30% e aplikimeve të noterve, dhe noterët janë persona që nuk është se prekin kompjuter për herë të parë. 30% e aplikimeve të noterve bëjnë gabim. Dhe sistemi ka një të keqe të madhe, që sistemi nuk i futë çdo të mikë. Sistemi o ta pranon, o s'ta pranon. O duhet ta bësh siç duhet, ose nuk ta pranon. Si futesh dot mik fare sistemit. Pastaj, një dhën tjetër shumë e rëndësishme për ju është që me sistemin e ri është bërë një operacion masiv i trajtimit të aplikimeve të mbetura. Që do të thotë, kthim përgjigje për prapambetjet. Prapambetjet në çdo drejtori ku pavarësisht punës madhe që u bë për disa vite në raport me llahtarën që trashëguam, faktikisht rendi i punës ishte jo i drejtë. Sistemi nuk të lë. Sistemi thot ka aplikuar i pari. Ky person, ky do ta marrë përgjigjen. Nuk mund t'i futesh sistemit mik të shikoj se e ka mund tani të nevojshme, kështu që lëre atë ti, edhe ma merë mua. U bë një pastrimi madh i të prapambeturove. Dhe pastaj u fillua me praktikat korrente të procesit. Përpunimi i aplikimit të vjetra ka variuar si pas kapaciteteve, drejtorive, etj. Por, e vërteta është sot që nga njëra anë, sistemin vetë vete, pra sistemi digital, nuk ka probleme, mirë po kultura e punës, njerëzit e mësuar ndryshe, çorientimi sepse shumë nga ata që në kadastër e nxirrnin muajin jo me rrogën, po me nderet që bënin. Krijojnë ngërçin e tyre. Nga ana tjetër, kjo periudhë ka një gjë që e dim shumë mirë të gjithë, që vinë shumë njerëz nga jashtë, të mësuar me sistemin e vjetër, që e kanë lënë për tani dhe numri i aplikimeve ka pasur një rritje shumë të madhe në periudhën e gushtit.
në një ditë në 15 gusht, për shumë, 32.534 aplikime. Tani e kuptoni vetë se si se qatë që ndodhë. Ndërkohë që me këtë sistem nuk ka fare rëndësi se ku je. Mund të aplikosh për titullin tënë pronësis edhe nga Amerika. Ska nevojë që të presësh gushtin që të vish në Shqipëri emigrant edhe të shkosh te hipoteka dhe të përleshesh atje. Kështu që përmbledhja ime është shumë thjesht. Është perfekt. Sot funksionimi as pak. Pse? Sepse duhet të riajustohet gjithë ndërveprimi njerëzor. Notere duhet të mësojnë që duhet kalojnë vetë, nuk jo duhet kalojnë, po s'mund kalojnë në asnjë rrugë tjetër përveç se përmes sistemit. Duhet mësojnë të bëjnë aplikime si duhet dhe besoj që kjo nuk është çështje vitesh, po çështje ditësh kur dikush që siç thash punon me kompjuter, fokusohet. Ata që janë brenda do ndahen natyrshëm shapi me sheqer. Kadastra do ketë, jam i bindur, rrjedhje të numrit të punojësve ekzistues, do rreqet vazhdojnë atje, dhe unë, mua më mjafton që vazhdojnë do rreqet për të kuptuar që apo funksionon. Pse do rreqen, për që do rreqen? Ka një problem moral me qytetarët që s'po ju shërbejnë me shpejtësi? Jo. Do rriqen sepse s'mund të bëjnë dot më asgjë, përveç punës dhe detyrës ndaj çdo qytetari. Dhe ajo që është më e rëndësishme afare, pastaj që mbani parasysh, që kur ka ky sistem të deri tani, transakcionet e zeza në raport me kadastrën janë zero. Pse? Se s'ja del dot. Nuk ja del dot. Punojësit kanë kode të caktuara, nuk e shohin dot njëri tjetrin se ç'a bëhet, nuk ti shkon në Shkodër dhe i thua atij që e mësuar, i thua ore kam aplikuar, ai se di fare. Ku është aplikimi jot? Sepse sistemi i shpërndan aplikimet në territor, dhe një punonjës që është në Libofsh, merret me dosjen tënde. As të njef, as e njef, as ke si e gjen. Dhe as nuk, duke, edhe ai vetë po të gjeti, nuk të bën dot në inder tjetër, përveç se të bëje detyrën që ka. Kështu që, pa tjetër që mund të ketë, jo mund të ketë, po ka plot raste që nuk funksionon, po nuk funksionon se nuk bëhet aplikimi si duhet. Por nëse më parë mund të ndodhte që mund të prisje pa fund, sot periudha e pritjes e përgjithshme a flas, është brenda një kohë shumë të arsyeshme.